Sot shënohet dita ndërkombëtare e personave me aftësi të kufizuara. Sipas organizatës botërore të shëndetësisë, më shumë se 1 miliard njerëz në të gjithë botën janë me aftësi të kufizuara. Këta persona përgjithsisht kanë më shumë probleme shëndetësore, mundësi më të pakta ekonomike, edukim dhe arritje akademike më të ulëta. Kjo ndodh më së shumti për shkak të barierave me të cilat ata përballen në jetën e përditshme. Me rastin e kësaj dite, krerët e shtetit kanë dhënë një mesazh. Aftësia e kufizuar te i kalon të gjitha identitetet, gjinin, racën, klasën socioekonomike, fen apo komsin. Viti aftësisë së kufizuar le të na shërbejë si thirrje përditshme, për të bërë të pamundurën, për të shtuar mundësitë të gjitha tyre vajza dhe djem, burra dhe gra, të cilët janë burim i pashtershëm i energjisë, optimizmit e potencialit të pafund. Kuvendi i Republikës Kosovës do të angazhohet në mënyrë permanente që të përmirësoj kuadrin ligjor konform konventës së kombeve të bashkuara për të drejtat e personave me aftësitë kufizuara si një dokument rregulluesi të drejtave dhe lirive themelore të kësaj kategorie të shoqërisë. Me përfshirjen e kësaj konvente, Kosova i parafrohet plotësimit të standardeve në raport me respektimin e të drejtave të personave me aftësitë kufizuara. Së bashku do të punojmë për një shoqëri me gjithë përfshirje dhe me mundësi për të gjithë. Këtë do të arrijmë duke promovuar dhe respektuar diversitetin, barazinë e solidaritetin, si dhe nëpërmjet garantimit dhe mbrojtjes së të drejtave të personave me nevoja të veçanta dhe aftësi të kufizuara. I welcome the decision that the year of 2022 will be designated the year of people with disabilities in Kosovo. Persons with disabilities have the right to take part in all areas of life, just like everybody else. Kosova duhet të mundësoj dhe siguroj pjesëmarrje të plotë të personave me aftësi të kufizuara në të gjitha aspektet e jetës, shoqërore dhe publike, të siguroj infrastrukturën e duhur ligjore ku të gjithë gëzojnë mbrojtje dhe siguri në realizimin e të drejtave të tyre.